Rottnuk da shkë kalon asot të mirë, po, kalon asot të mirë, por e rasha kundës i kësë shraqka, shraqka, nëse shraqka ku seks akt, do you understand, ka të ke qenësës, do you understand, do you speak English, dhe, nësa kënë në të rishë dhe embasim, në në të mosë vishë të gjithër, a këtë në që dajtës dhe vitamin dhe të lem, a të stën, a të bëllim, this is about kidnapping, and that's around this sex mesh act that problem. This is about abandonment acting. You see flat object they see, or some mooring key. I can't make my protest to Russia, call it to Russia, and to embassy air. I do apply for Germany, I understand for Germany, on behalf of Germany, and on behalf of Russia.